kuptoj, por ka një gjë, sepse Albin Kurti ka numrin më të madh të përfaqësuesve të vet në parlament, që ka pasur ndonjëherë Kosova, duke kaluar edhe ish presidenti të ndjerë Rugova, pra ka një stabilitet dhe ka të gjithë lirshmërinë e tij që të mbledh të gjithë faktorin, sepse dihet që negociata, dialogu ka ngrënë kokën e shumë qeverive në Kosovë. Dhe ky është një vendim që i përket çdo lloj qeverie, e para dhe e dyta, po ti them të treja dhe e dyta. Ne shohim tashmë edhe ata që konsiderohen si njerëz të afërt të ish presidentit Donald Trump, pra po i referohem këtu një interviste të zotit Grenell, që e kritikon Kurtin. Pra kritikat e Kurtit nuk po i vinë vetëm nga një administratë, siç mundohemi ne ti ti kalojmë ose e kanë fajin republikanët ose demokratët, po i vinë nga të dyja. Dhe gjëja tjetër që është shumë shqetësuese është rritja e ekstremistëve në Europë, kjo edhe për shkak të emigracionit dhe çfarë do të ndodhë nëse Kosova nuk i mbyll tani, por shtyhet mbas zgjedhjeve që ne nuk e dimë se si do të jetë më konfigurimi i Parlamentit Evropian dhe i Europës nesër. Qartë. Kjo ishte pikërisht ajo që u thash pak më përpara, që Kosova po mundohet ta ngrit dialogun për të shpresuar në konjunktura të reja të Bashkimit Evropian. Po pra, pikërisht për këtë, po a janë të nevojshme? Po, nuk ka se çfarë të bëjë tjetër, Esmeralda. Dhe këtë duhet ta mirë kuptojmë. Ju më përmendët një element pak më përpara, për sa i përket korumit në parlamentin e Kosovës që e mban vendosjen. Ky është një nga handikapet më të mëdha. Ju e dini që parlamenti i Kosovës ka një rezolut ku zoti Kurti është i obliguar para çdo takimi të rëndësishëm të japi llogarin parlament, ta informojë parlamentin dhe të njëjtën gjë të bëj kur ta mbaroj takimin. Ju e keni parë që zoti Kurti e bën në mënyrë sporadike dhe e bën madje duke goditur opozitën. Ju e keni parasysh se çfarë ka thënë para disa orëve, nuk dua të bëj zgjedhjet për shkak sepse është duke para opozitën. Kjo është një nga senset më autokratike dhe duket që zoti Kurti në një farë mënyrë po shkon autokraci. Në një farë mënyrë këto shfaqje ne kemi dhe në Tiranë të dukshme me zotin Rama. Maqedonia e Veriut për shkak të strukturës etnike e ka pak të vështirë ta bëj këtë, por zoti Kurevski ishte pak po shkonte. Zoti Vučić është krejtësisht autokratik. Dhe Kosova edhe nuk mund të fajsohet 100% për këtë që po mundohet fitoj kohë. Problemi i madh është ke shtrezimet e ndryshme, qëndrimet ambivalente të gjithëve që kanë bërë marrëveshje me Serbinë, që do të thotë fetvendosja e gjen çdo justifikim me qëndrimet përpara të qeverive të Kosovës, ndërsa qeveritë e Kosovës thonë që gjithçka është përbërë me zotin Kurti. Ndërkohë ju më përmendët zotin Grenell, po ju e keni parasysh që marrëveshja tashmë e lehtësuar nëpërmjet zotit Trump, pothuajse ka ikur fare dhe është lënë pas kuintave. Dhe ky është një problem akoma më i madh për sa i përket dhe vetë seriozitetit të shtetit amerikan. Dhe prandaj ju më pyetët me të drejtë që si ka mundësi në këtë moment që dhe Shtetet e Bashkuara dhe Bashkimi Evropian janë në sintoni me zotin Lajçak. Sepse dhe vetë zoti Lajçak në shumë moment është i paqartë me ato që paraqesin Ballkanësit. Dhe jo më kotë, po të lexosh historinë tonë, do t'ju kujtoj vetëm për shembull historinë që ka qenë një shekull më përpara me perandorinë osmane. Këtë problem kanë pasur me ndërhyrjet e fuqive të mëdha, fuqive të Europës në të gjithë rajonin dhe në Kosovë veçanërisht. Kundërshtit, paqartësit dhe ndryshimin e vazhdueshëm të qëndrimit faktorit lokal. Por ajo që është problem është edhe mungesa e një, sa ato që nisa që ka shumicën e votave, duke qenë se ka shumicën e votave, Kurti mund të ishte njeriu më komod që t'i mbledhte të gjitha partitë, sepse asociacioni apo një marrëveshje me Serbinë gjithmonë është e paragjykuar sido që të jetë ajo. Sepse nuk besoj se ka njerëz që pret që Vučić do të firmosë ditë do të thotë do të njohë Kosovën e pavarur. Kjo e vetmja gjë që mund të ishte fitore për këtë don Kosovë. Pse zoti Kurti nuk arrin të mbledh të gjitha partitë? Të gjithë kanë investimin e tyre për mirë apo për keq në dialog dhe të gjithë duhet të mbajnë bashkë të mirën apo të keqen e një marrëveshje.
Pra, se duke u bërë bashkë dhe duke pasur edhe Amerikën në krah, është shumë më e thjeshtë për ta mbyllur këtë proces që një ditë duhet të mbyllet, nuk mund të mbahet gjithmonë zvarr. Sepse, Esmeralda, këtë u thash pak më përpara, përcaktimi i vijave të kuqe nga faktori kosovar është një nga handikapet më të mëdha. E dini cili është fati jonë më i madh në këto momente? Po them fati Kosovës, se po flas në shumës, meqë ne nga ana e kompësisë ndjehem vetë njësoj me ta. Fati jonë i madh është për shkak të trazirave shumë të mëdha në Serbi, për shkak të krizës të madhe politike atje dhe për shkak të një lëvizje shumë të madhe që po lind me vështirësi popolin në opozit, ku kanë sensin e një federatet të përgjithshme për të përballur me Zotin Vučić. Ky është i vetmi element ku neve po shpresojmë që dhe gabimet që bën Kosova t'i fitoj gjatë rrugës. Por, ajo që realisht e pengon Kosovën është një road map, përveç road mapit që e jep bashkimi Europian. Dhe ju e thatë me të drejtë që nuk e pengon asgjë që të harmonizoj dhe të lën ato kundërshtit e gabimeve që kanë bërë, që nga zoti, që nga ish kryetari i LDK-s, zoti Mustafa, nga zoti Aradine, nga zoti Hoti, nga zoti Thaçi patjetër, dhe të marrin më të mirën e kësaj, sepse me çfarë shikohet, dhe ja u kam thënë dhe herë tjetër, Esmeralda, çdo zgjidhje për statusin e më vonshëm të Kosovës, sepse Kosova është akoma në pjesën e shtetë formimit, do bëhet që mos të preket, mos të cërnohet deri në fund interesat e Rusisë. Ato që ajo mbron me ato republikat e vetë shpallura. Ande, ky është një problem shumë i madh dhe Zoti Kurti në këtë moment është në moment historik që nuk është më qeveritar, do të tregoj që është shtetar. Por Zoti Kurti më vjen keq të them që më shumë mendon si qeveritar se sa si shtetar.